Qfar shfaqesh e premierash ofrojnë institucionet e kulturës në këto filin viti. Kjo është kure ishtë të ardo dërshëve gjdo sezon. Kristaj Skrami, dritori të atrujt komtar të regonë se skena e tyre, do të silë pas rivënjës a Madeusit, premierën e kastrio të qipit malkimi uriturve nga Amerikani Sam Shepard. Fundjava të atrore do të vjojnë me shfaqet e trupave nga Kosova, por premiera në pril e Henry të gjasht me regjitë Andonis Filipit, shfaqet cila më pas do të uthtoj drejt festivalit të Londrës, është projekti më i rëndësishëm. Një nga çfaqet që, që besoj që është një eveniment shumë i rëndësishëm jo vetëm për teatrin kombëtar, por dhe për kulturën shqiptare në përgjithësi, që është përgatitja e teatrit kombëtar për paraqitjen në festivalin botëror të Shakespeare-it, i cili siç e dimë është në kuadër të zhvillimit të lojrave olimpike. dyshim që viti 2012 mm. është një vit jashtëzakonshëm për për kombin shqiptar, pasi është 100 vjetori i shtetit shqiptar, kështu që edhe dhe fokusi i teatrit kombëtar do të jetë në festimin e kësaj ngjarje të madhe. Opera përpiqet të gjejë një formulë të re edhe këtë fillim viti për t'i afruar veprat lirike me moshat e reja, madje edhe voglushët. Flauti magjik apo baleti Giselle do të ringjiten në janar, por këtë herë të rrëfyera ndryshe për një publik me fëmijë. Do të trajtohet si një prall, ashtu siç është dhe vet subjekti i operës dhe do të bëhet me tregim me narrator që do të jetë dhe aktori i mirë njohur tashmë Mirush Kabashi do bëhet akoma më e prekshme, më më afërt, më më e dashur për këtë spektator kaq të kaq delikat. Nga ana tjetër e Tiranës pra i Metropol rikthem fundjavave pjesën e famshme të Lorgës, Shtëpia e Bernarda Albës, ndërsa Teatri Mujëria i Kombëtar i Komedis vion me XXL të vë të Stefan Çapalikut.